Po jerë, vlla. Ti për shembull ti Visto, se me ty e kam inatin. Jetoj e punon këtu në Tiranë ti? Po, jetoj. E zejmë e sumpozojmë se familjen e ke në Vlorë e punon në kadastër. Sumpozoje veç. Që bëjmë neve? Në kadastër. Unë? Në kadastër punojnë të mitë, Po, po. Për shembull e sumpozojmë. E sumpozojmë. Që bëjmë neve? Mbyllim kadastrën e bim këtu në Tiranë. Që të jetojnë me mua. Po, da, që të jetoj familja larg njëri tjetrit dhe Uj, Allah. se po jetoj familja larg njëri tjetrit, siç i thot llafin ata pleqtë e parë, larg synit, larg zemrës, valla. Ka përçarje. Fillon rrallohet dashuria, Po po. mirë Allah, si mirë familja, po familjet e tjera që kanë fëmijë të vegjël, si t'ja bëjnë të vinë këtu në Tiranë? për Të shembull? vinë valla, pse çka ka për Po fëmijën si e veqi vegjël? nga shkolla tani tash janë. Ka pak shkolla këtu në Tiranë, turni dytë. Ka shumë. Ka pak punë. Shkolla turni dytë, kopshet turni dytë, çerdhe turni dytë. Private. Po si mshtolli gjithë ajo. Shtetërore ke privat plot. Po, vra, da, 1000 Në për çdo euro. pallat ke 4-5 kopshe private valla. Ore, të punosh në kadastër që ke 1000 euro në muaj për Po çe fletë valla. Një pronë ti bosh dokumentat. Po, Po mirë fal, ku do jetojnë ato? Po pra në Si rrugë ku do do rrinë. jetojnë? Në Po pra, Jo, më falë, se qerat kanë vajtë shumë shtrenjtë tani. Pa pse koti kena bone 50.000 shtëpi që janë bosh aty? e? Ju i Ca keni ti bërë, blejnë, a? ca ti morin me qera, ca ti kam, ca mi ke. Po për ju më po punojmë, për ju po munojnë, se s'do i mori me veten në Ore, dynja. ore, më fal, po pse po i sillni këte njerëz, se si jeni kaq bamirë sa ju apo s'na e po që mendjen apo. Po çi duhet, për shembull, e sumpozojmë çi duhet Vlorës administrata e viza. Si që duhet? ore? Po administrata duhet vi këtu në Tiranë, të votojmë në Tiranë vlla. Ata në rregull janë vlla. Po si do alini Vlorën pa administrat fare, po me hallet e qytetarëve, kush do Vlora merret? është në rregull vlla. Vlora nga 10 që kishte objektivin mori 12 deputetë vlla. Nuk ka nevojë për administratën Vlora vlla. Ka nevojë. Pa jo vlla, biles Duhet- neve. Aha. Vlora, Fieri, që kishte 10 e mori 12. Ku, do me thënë Vlorë, Fier, Pogradec, Dimal, Kuçov, Roskovec. Do t'i morën, do t'i bim Tiranë. A, aty ku i keni votat sigurta, ti sillni këte. Po po, do e mbyllin kadastrën Këtë atje. morën, Tropojën e Kuksin që du më tonë, ato mirë janë atje vlla. Vetëm me kadastrën e keni apo me gjithë Jo, jo, administratën? neve kena nis me kadastrën e Vlorës, mas ne do fillojmë. Shëndetësi, qendra shëndetësore, Gjithtu, ë? Gjitha këtu, ë? zyra arsimore, OSHE, Hajde, Ujë hajde. sjellës. ujë sjellës, derisa i mshtollëm gjitha këto. Do merremi me bashkitë pas ne. Si bashkitë? Do i marrim bashkitë e këtyre qyteteve të t'i bim Vlorë vlla. Në Vlorë. Po, Tiranë. tu Tirana, se më po mendja Vlorë. Në Tiranë, në Tiranë. Për shembull, o Vista, shi sa e bukur do jetë. Do thoj ti në njëri, o Vista, ti do kesh boj porosi online ti? E do thoj, më fal, më thuj çka adresën. Ke bashkia e Vlorës këtu në Tiranë, ti thosh ti. Po, da, ku ka më bukur. Po pse ti sillni tërtu? Po, pra. Po, Po pra, për çfarë duhen ne? valla? Po çe, po ne për çfarë duhen? A ne në rregull janë thash me votat e dha. A ne vetëm Vlorës për shembull veç me i zbrit diellin aty afër se çta ajo kandidate për deputet. Po, valla, Vlora është lule, s'ka ujë, gjitha është lule, po në Tiranë për çfarë po i sillni njerëz? Për një jetë më të mirë, por na duhen votat e atyne vlla se oshe çik dobët Ogerta. Sa të gjemi Lali herë tjetër ose sa të mori Ogerta që e ka ajo. Atë mandatin e parë se i sistemo vet gjona dhe. Po, sa të Pastaj do t'i shtrohet, kthejmë si- prapë ne vlla. Po si ja do t'i çoni atje ku keni nevojë për vota ju? Se që të keqe ka vlla, në kohën e Enver Hoxhës, shkote populli ku kishte partia nevojë? Qa ishte? Tani tani të vi ku ka partia nevojë. Në Tiranë po i çojmë vlla. Atëherë në kohën e verit ashtu ishte, po ku Po, kishte atëre, nevojë. atëre ziheshim për të ardhur në Tiranë. Po për ne po them vlla. Po Po, tash e- i sjell kështu. Po mirë, lind pyetja, ka shumë nevojë pas keni këto? Po është çik dobët kjo. Ju ka kap, ju ka Kjo, kap frika. Ogerta, kena hallë se hum. Po mirë, po Pse humbi- çka do ti vlla? Ta marrin ta të PD-së si? Po mirë, do marrin. Po, Ta marrin ta e në të mushet tumbllos me barake me qoska prape? Si, po, Po s'ka as vend mër visto, s'ka as vend ku me bëj qoskat, ku ti bojnë, zënë hapësirën publike, aty në mes kullave tona. Apo do të shafësh disko krokodilin prapë ke barinia ti, mund mes aty, te shoqërinia, sa është ke barinia. Larg qoftë. Po që thua vlla, Ja, ja, me mor ata s'ke as incenerator, as hapësirë publike, as landfillde, as shëndetësi falas, As pyll orbital. as pyll orbitale vlla, ja se ti as kuptoj pyll- mu. S'ke as 3000 pemë që janë te qendrat e betoni. Ha, pra, Sa po. bim ishin. As satelit Air Albania 1, Air Albania 2 s'ka. As ato pem, as ato pem plastike për hekur që ka mjell Lalieri, aty ke ai kryqëzimi Pirës Tirana. Po ta mbame të Që pallatin e thua, shigjetat vlla? të hek. Që doni, apo doni Instalacionet, mos, ma. apo doni ta marrin këta të PD-së mos fut në BE pse. Po, po. Që fole vlla? Po për ju më promonojna, pse me vete do t'i marrim ne? E ka menu miri molli që i mosh ligat e mort nga ditë e juja këtë Po punë. po po, me këtë Duket, me këtë me urimin këtë nuk e di plan. domethënë.